Pedagog nga vendet ndryshme të Europës janë mbledhur në Shkodër në një konferencë ku është diskutuar roli albanologjisë në 100 vjetorin e pavarësisë së shtetit shqiptar. Për rektorin e Universitetit të Shkodrës Artan Haxhi, kjo konferencë me ngjyra mbarkombëtare dhe mbi të gjitha ngjyrat e shkencës në këtë përvetor të 100 të shpalljes së pavarësisë. Këto aktivitete të rëndësishme shkencore zhvillohen në një atmosferë festive që ka përfshirë jo vetëm Shkodrën, por gjithë Shqipërinë. Ndaj organizimi këtyre tubimeve shkencore në ngjyrat veçanta, ngjyrat e një feste kombëtare, e mbi gjitha të një feste të shkencës. Jemi po aqëmëruar, masi në gjirin tonë sot kemi miq të veçantë, 1500 kolegë të nderuar nga universitetet të ndryshme shqiptare dhe të huaja. Deputeti i Partisë Demokratike Gjokul Deda i tha se 100 vjet shtet shqiptar dhe 55 vite Universiteti Shkodrës janë një domethënie madhe. Ul Deda i shtoi se gjatë kësaj periudhe Shqipëria ka pasur ndryshime të mëdha, por akoma më të mëdha kanë qenë këto ndryshime gjatë viteve të fundit, ku së fundmi jemi në pritje të statusit të vendit kandidat. Duke folur dhe në pozicionin e pedagogut, deputeti Ul Dedaj ka shtuar se kjo nuk është sfidë vetëm për politikën, por dhe për vetë universitetet. Një transformim i gjërë ka ndohur gjatë gjithë tyre viteve dhe ndërkohë ne po pregatitemi për marrjen e statusit kandidat për të realizuar një integrim më të drejtë për drejtë të denjë për qenë pjesë e familjes së zhvilluar europiane. Përparimi i dukshëm të drejtim, si dhe zhvillimi dhe zërimi tyre, mbetet një sfidë për politikën shqiptare dhe njëkohësisht një sfidë edhe për universitetet tona.